Qytetarët shqiptar të Luginës së Brashevës, idenë e presidentit thashë që në procesin e bisedimeve me Serbinë në Bruksel, të propozojë idenë për korrigjimin e kufirit me Serbinë, me çrast Preshevë, Bujanoci e Medvexha në mënyrë paqësorë do t'i bashkangjiteshin Republikës së Kosovës, e shohin si një dëshirë të kamoshme dhe të nevojshme për përmirësimin e të drejtave të tyre në këtë zonë. Ideja është shumë e mirë, no? Dhe na jemi vujtëm edhe jemi i asinë për bashkangjitje me Kosovën. Edhe shumë dhe venmi, su ke thashi shumë burat sosën një në të tasinë, su thashi është nivelin më të mirë, e ka kalëzut gjithë një për shqiptarizmin dajman, pinë në kohët e përpashme. Ne si qytetarë të Preshevës e vlerësojmë shumë lartë dhe qmojmë, nga se kjo ka qenë një ondër e gjithë qytetarëve të Luginës Preshevës dhe mendojmë se është në favor të popullit shqiptarë. Mendoj që për drejta tona që në të ardhmen të kemi më të mira, atëra është vetëm një zgjidhje që të bashkohemi shtetit ton, domethënë Kosovë. Ideja presidentit thashë për korrigjimin e kufive është mjaft e qëllume, në parim është paqësorë, dhe Lugina Preshevës domethënë i dim që drejta tona janë cunguara, mungon zhvillimi ekonomik, në fakt në arsim është kena pengesa, studentët tanë që i kryin shkollohen në Kosovë, shumë diplomat këtu nuk njifen, është e nevojshme, është shumë e qelluar. Në mungesë të informacioneve më të detajuara rreth procesit të korrigjimit të kufirit, mbisundon kërkesa që Lugina të mos parcializohet. Si kushti i parë të jetë tërësia e Luginës Preshevës, do të me Preshevën si komunë, me Bujanosin si komunë edhe vendbanimin shqiptare në Medveç. Mendoj se kjo duhet të mbrohet, të ruhet. Unë mendoj është mirë, më bo, edhe presidenti i dikto gjena, do me thoni, di shumë mirë, na kemi qe. Në Preshev, Bujanos dhe Medveç jetojnë rreth 100.000 banorë shqiptarë. Ky rajon përfshin një sipërfaqe prej 1250 km2. Edhe pse ndodhet në pjesën lindore të Republikës së Kosovës, Lugina shtrihet në pjesën qendrore të gadishullit ballkanik. Për dekada me radh, shqiptarët kanë kërkuar përfshirje në Kosovë, ndërkohë nën administrim të Serbisë, kjo pjesë mbetet më e diskriminuara në Evropë. Me çrast shqiptarëve të këtushëm, u mungojnë të drejtat elementare.